Desculpa, deixa eu pôr uma moto, acredite, em pé. De business, é bom? No Rita, não queres business a ter pouco de asco, é? Ótimo. Cópia, a boa cópia? Boa da cópia, não. Mas se diz asco, é que és para boa em business. Quem não faz dentro? Para boa, quem é de baixo? Bem, eu dou o documento a atender de Kimi. É o documento da business, não sei o que é. Já tinha feito uma passaporte que é tão importante de Kimi. Aí o business é tocado mesmo. É que isso, nesse momento, se não aprovou nenhum pedido, se tu me dá-lhe embora, não? Não, eu faço a prova de pedido, vou lá dar-lhe direto no lugar então lá. É que isso, mano, aqui, se tu? Mano, aqui, tudo lá. Vá. Eu não sei se me derrei, mas nem erro. Já, foi o pote. Ah, vamos, só dois. Não, ficou. Pô, perfeito. Pense-me. Orhan, é bom? Orhan, lhe é bom, Orhan, abne boba, e lhe dê a Pai, e pretinit, pa di ova i ka kon, ata nashti mi s'kan boha i gare, dhe tja e di më reklami që shko qëm me bo me dur shumë. Ti me bon a i gare, që shë a i gare, halon njëri të ka i bon veshë, ta pi! Se më veshë? Që shë me gane për veshë, dhe ja kanë fut shpun, vesh gane, së më frike ku shë njëri. E me siguri, muharemi ka pështilë diçka. Pse morimi? Ashtë qa dirë, morë? Po dira e ti është, morë? Pa thua. I, saranda, jo zdi, nashti, zdi, jo, nuk e di. Kuku, ato, vish kur më të pofsha se kom e shky si pullën, me qëto dydur kom e shky. A pa dhe me hungër të bukë? Po du. Hajde mërë po shkoj mund kushin që atë të tabuj të bukë. Kom e shku më kajtë në avionë. Hajtë gënë e tungë. To. Mirë dita. O, migë, hajtë po është zotin ditë se s'kom qka me dëdhonë dhe pronari kafës është këto. A, nuk është i zhoti kafës tua? Jo, bre, dhe se di arjen. Që, mërë që to. Që ka me bo me këtu? Shë, edhe lëpse dhe krenar. Që ke mirë, nuk kam ardhën për pare, po për zotin e shpis, e kam një ma betë vogën me të. Ti e në në ti. Visje ti. Vërtë mirë. E da në gjithë e paske këtu. Mirë, a? Partë mirë. Dosmen, kure këndi? Ta shpendi, o paske artë ti gavim se kë nuk është lokali dosmave. Po, jo, po shumë, po shumë, po thash, a këndi nërmën? A dëni në bo dosmen? A dinë qka, ata që su me ty një qaj? Qaj jo, një raki. Edhe ma mirë. Ti miqë, qka ki punë me prënarin, ha? E qka po të duhe ty? Jo, veç, thash. E, kujnë janë ka të pabë të! Shati, qa bone? Ganimet, mërë dhe shto dikon se një kire dhjën për marë, mësë masë le, sotë. Masë këshur, ganimet, le! Ani, shati? O, zoti gjukat! Mirë dita, ta shkun kujtu. Mirë dita, djali mirë. Djali mëj mirë, prej matë mirë. Veç dy fjoll i kam dhe ty. Ja, zotë që kam fusë në gushto, kje që ka këm pasti, këm fona, dhe ta të me fekën në spitatje në gjëgjë dhe kje kënë regullu. Ti po? Po unë jo? E, qiko, në le pakti. A nësë ta problemi. E, gjoni mi, gjoni mi, e, unë jo. Sa që ta problemi, sa, që, që. Dhe gjo, kjo qese është e jotja. Jo, vla, nuk është e jemi asë, qysh kjo kjeste jemi a jërë, nuk është e jemi kjo. Doknej, gjyqi, vendohë si se kjo qese ti këthet originës. Pasi,
Për në marrë isa i vërtet, nuk për qëtë, gjyqi vendosi që kjo qese që të takoj ju. O, kjo të më takoj. Merre, merre. Falem dhe. Shume që është ma mirë me këtyrë në rgjina atje, se unë e kom asjes, kom hish. E, për toka, për toka, njën dhe nuk ka ku gjo. Cila toka? Që to parcela, dhe. Cila parcela? A të u të proni. Cila ka ka të tek. Djetë nuk po lajnon, e guri. Guri, kalibrit. A pas kalibrit gurja? E rogë e vogël, e shpëdia po në rrisin e jo. A ditë ti nëjë sanë përke? Nëjë fjallë, poa, joa. O, bës di ju me nëjë. Fjallë? Po, valla. Fjallë dhe të më dhaja, bile. Ditën e mirë. Ja, po, në dhe shpallë, dhëtë një katë. Që ditën e mirë. Një dita, zëti gjikatë. Ik, mërë, të veqenj. Zëti gjikatë, prasë. Gani me të jetët mishtine, bravo. Te dhe je, një shpare, jo një shdëshje! Bravo, te dhe halal, po, te. Në kakne, në kjo, në gjukaci, a forimin sa me ty a ja? Jo, mërë, a nuk erë me por me mu, po erë me por me ty, pëse as poli ti me ta? E, kësi gani me, a pëtjen e sa na ja? Jo, kërë zjo, pëse? Hajtë ish më tash. Këto që e ke plako, ha? Ha, prape ho morti oran, ha, bravo. E të përsh! Dhan! Orhan! Orhan! Nuk avnisht. Jeta është të shpëtova jetën edhe ljubën avni, o të është e meriton një birë, a? E meriton ti, e meriton shumë ati për. E, është... Apro është, apro? Pol, blazo. Apro edhe pak. Ke harru, a? Pa, ku të haroj unë ti, Orhan, pa, ku të haroj e? Pa, ku të mund është me marru s'ko api, po, pasaportën. Pasaportën? Po, për atë e erdo une. Po që është kështë presë, po relaxo jo, Arhan, të ljutëm. Qëfa relaxu mi dhaba, ti pa pasaportën më zbajgare, që s'as ku më fanë për pasaportën? Pa, që të sojë, Arhan. Pa e për një birë, se pasaportë është gati, ha? Prima. Pa. Gati, është sa po më lejnë ruan? Je të rajtë, valla. Jo. Ty, botë mirë. Ti, Arhan, sa po më lejnë ruan, po... Vetëm se... Shka, hajtë, vetëm se, hajtë preshë dash, hajtë preshë dash, hajtë preshë dash, qëtësova, sa problem? Po, qëfar qëtësovi para të kastë? Arhan, ljudë, Arhan, qëtësova, Arhan, qëtësova, mos më zhej, qëtësova, se më zhej? Në ujitë në vetësat, hola. A do në trasha? A do në trasha, shka në shpajnë, a krymë punë 2K5? A që letore 2K5 nuk dalje në smërgjetër njoftë, e marhan, kludem. Shu plaka, po vanë, oj kipte! A ti ku mdojnë 100 euro para të lakoje, plako, ku shkun ato? E vërtet është që më gjedhën. E ku shkun pare? Ikën, Oran, ikën. Shkën për e vlajkën pare, ta konë kanë pare, ta? U argjuan, Oran, u argjuan për... Për shpejtim të procedurave burokratike. A, halalë ku, me pare të mija pas një pje dhe furo, po? Jo, furo. Po, pura dhe pura, po kuptaj pura, cigare të rashe, e një aparishën. O, da, kjutëm mos për banalizojmë. Mare, këtë unë brapa? Mirë, po këtëm. E, oj, po e zitash. Ka që ishte? Që edhe 100 euro.
Ska problem ora? Edhe hajt tash fluturoj se e lirë. A do fluturoj si për lumbi shkruan. E di që e poet, ministër mos e di. E sigur ta dishim për poezin time, njerëzit. Po e kishim di hajt. Dilem ja, i do të kemi jashtë kokën. Ha dilem ka bi. Hajt far direkt. Të marrë të bush me makrysha të mirë. E to i letërsi, mos më lë tash kryma punën. A, po na marr diam, pengjetni ha. E bravo, halalli. Shumë. As të ke hungër këto halja, krejt ka hub diqka apetiti. Të një me të leqë ka të hub një apetiti pash zotin, po e kishe bas të shti lukën a vënis në të në të të me të dësh diqa. Oh, lukë e supës. Ej, ka një me, a mos e pele të sinë, ministrin? Jo se pash, pëse? Mos të fa diqka, jo. Një mërë una se pash? A një hezë, bro, hajtë. A, edhe, hisë të gojë për së falë, e poshtra. A, shte mu e poshtra. Ha, që bi ke hopë sytë, si. Si lopa. Folët e, a? Kërë të pojnë me ty në falë një shoqe. Ka dajnë, dajnë. Ja, nuk o e mundur. A, veç pak, kjo shumë e dy o këtëri. Mu prish. Shoqët, me zveti, ja, kjo është e pabesushme. Me një herë mi po një anë tjetër, sa mërë vërë. E në shkjo ka hirë shto, alë? Ja, katastrofë. Asë të bëndë se këmë, së u bosti ganja, shtisja. E zërës, ma zi u bo, ma zi. Ma zi, këqërë marë ti vetën që që bosti si. Ljopa. Ta të ka vishë për hobar të mirë. Edhe më në që. Oj, non! Hej, Leone! Hej! Hej, pani me t'i kthejmi kësaj pjesë serioze. Kalëzëm një që ka një të bojë që ati e në depor. Mo, po bojnë! O, për ty e di se ti e ki trashëgim. Por ti e që ka një të bojë ati e në depor. Po më deloj, Morane, dhe ke kjoj ka pa e da kështë vetë për ti fustan carëm. Morane, fustan, unë e jo, më si asë. Po dhe t'ba që jo? Që është hapë gjyra vesh? Po më delojnë të lomrana edhe unë e si që denë, jo ti nuk pëdeshe, u po ki nuk pëdeshe ti. Unë e po hapi shtëpika modës ti me personalishte edhe pjallu e emrin Sabe. Veç, ju patani adin si pahiri që deshit me alonë Samurri. Apo të ka the Sabe? Samurri se u habita Orhan. E haj ka të lehto, po ka zëm shkejt u bo atje në depo, qka u bo me që në depo? Po zyre më reku më bo depon, u po kjo të ti një me nuk pëdesh as këto, e ku marrë depon e ku më bo zyre fantazia shumë mira dhe shumë shumë ka dojnë. Ju ku këtë organizue pas dhe bo depo, e shumë mirë ka dojnë. Ku shu ka thonë bo zyre taj me bo depo? Saranda! Shë Saranda, ha? A, Orhan! Që, aty... Po, Orhan, unë t'a paguj, unë e krejtë qkoj me regula. Vecë atë një aty të rritë dirë, sa t'i kryo adin që të zonën vjesht dimër, adin që jem t'i punu do koleksione si materia, se krejtë i paguj, sa duhet, veç kalzon. Oj, Sarand, ti mu me minje, me mi rak, mi një euro për mu i që asë kutit që së bakjen ato, se ju nuk... Sarand... Po ty zotit gëzoft. A ta një mirë? Po qka tje një mirë në ty mirë aftë? A një. Saron. E se saron. Se kur që asjet për atyja, këtë të janë? Saron, lef, minin, po kazëm shte. Rogën e mujtë kalumë, maj 200 euro. Edhe, a e shë njëtëm? Po, po. Që jepi edhe njëtës? Jo, njëtës e që një qenë, se po bëna i punë, baba. Miri ka, boli ka, sa të shumë. Boli ka, dhe shumë i ka. Vazhdo një ju lutëna.
kesh në pun? E kështë s'ka për në pun ma dhe ty? Se mëri qak i dësh? Sarat, zebër, sa zebër, për vjen, bësëm kesh këpëta, për vjen shumë kesh, për... Në pytja është shia. Shë Muhamedja shia, për një ngjyrit e ngritorat. Sa zebër, nuk është në pytjeve të shia. Për më kjo se du. Ani dhe me leqemu su pek, hajt pro, pi bojmë me ngjyrë carën veç jo fustan po pantolla, bile. Ani dhe dhe pantolla, e, për që këtë rëzim me venu, e, ani, me bojmë pantolla për carën, me veshëm të setër vjolëce, edhe një parfusat kuqe, vesh për një kësto për një koblen. Qka, a jetë ku me nuk i rështati që shë kisi i denë si ylberci me bua, po? A pesheti kur të bebenu, a një thuj kjes penen, a peshet? Fenomenal, mele, jo po po më përqenë. Edhe kështë, pja vishëm da gollet vish për qitë par, vish për qitë sezonë. Ku ka me një kena? Pa ja bre vish për njere, hajt të zëllis tre që puni ka me e? Hajde, që, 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 Cu că am drept prima ta? Ce s-a făcut eu? Mos më nërejës që të lo, me lamat pun, këtë nitës. Po del me Arionin, me del me Arionin. Shat, kalzoj këtë njërit. Kalzoj vre. Jo. Qështë këtë si ljo, kalzoj vre, shat. Jo. Që kam më kalzoj vre? Sante. Po dalim, unë e kuha. Mani, mani, ma sa si, ma. Shekoj shkon me anja, ato shekoj shkon me anja. Femna, po dalim të dom, pipi, pju. Me femna? T'kon në vikëtëve më start mërzi. Treshë. Treshë! Papshamon! Papshamonin! Rrrr, një kani të përdoztin. Ashtë një shoqe, veç është privat të banu. Ja, privat. Edhe, shpinë e konë matë qënë. Hajde, hajde, edhe të nësë të dojë. Najë, që si si duda. Ja, ja, sërën, të si dudë, se vjenë vend kokës. Se në vend kokës përbika... Të lumë një shënë, pëse ku po shkaj ka koka? Që që shënë qartët, që që shënë qartët. Kok, a do të na me dalë një tu? Po! Po, ato a i pe, që pe peshin. Cigaren e peshin. Po, ato lypin me për cilë ato ka pan. E, lypin edhe me ngi pak me na i pit, shpiz, barkun. E, do të me o pagu taksin, konvik, qender, konvik. Ani qka? Këto, qa ka të kesë shënë? Po, që shënë e qka, do të pare, ti s'ki pare, a ki pare. Ku janë? Të lumi i ka renet, vla. I kam edhe senet. Që i renet e i ki senet, po a jem edhe vla ti të dalë me bekimin. Arushëm. Ashtë të parire, vla, dalë edhe me këto. Fantazi? Se të vjen bekimi pej Dubajt, unë e vesh këmë në thunë aty lafe. Rap, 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 këtë lafe këmë e thunë bekimi të në. Më thako, qysh hanë, qysh. Pali, hajtë, leshati, leshati, leshati. Jo, jo, hejtë pëlloj, po ha, se të gjëbekime ka me hangë, lëpë, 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 se ka mundi. Sa dushti, dhe më shlumë. Ani, ani, që është dani, anë... Djema. Qyre e sati, që është dani, thot tash. O, djema. Ha? Nga një këni. Fra, fra. Hajtë që ti, thani që ti. Jo, hajtë që ti, pojtë. Hajtë, okej. Anë, thirë ti. A, po, unë ju pas në më lehë. Djem, apo ju bjen men, apo më mirë me thonë, apo ju kujtohet kesja. Qëna kesja? Po, kesja... Falke mo! Po, atin qysh, kesja na bikini! Po, falë tu, se i e ka najdon, nësë po të morim vesh, në gjithi ka pak! Po, në faqë, në... Okej. Ajë, të unë ju pasam ljetë. Ah, prate. Kjesën. Po? Që e patë të prunë lokal me pare.
apo dani me pas prap. Qyre të lume, qësht do me nashti rruga me bekimin në pëzi, prap të bekimin me nashti rruga. Se përna përmen atë kese të lume, kër e din që s'kem qef, ta shta me shku me vijë dhe me gjujt kese dhe për balkona. O, unë e vështë pasha, po të një me pas prapë, vla, më sa se unë e ty, a? Jo, më në vla, të du me pas prapë, që ta shtaj, sa i dërshme pak punë, ta shantë? E do femna, po dali me qika, me nejtë, me qika, me nejtë, e seme, kon viktir me mojtë, qendrë me femna, E ku marrë aeroportin? Po, Latina, me sa këtë e emja është. Po, sa fluturin ve për realizoni? 32 të isa të në realizu. As par piste o shantë, s'ko me shku me ble material për s'qenë, s'qenë. Sa e për të thonë kështu këzu? Material për s'qenë, që ka me ndaj s'kenën me remin, ma remin edhe sarandën. Mirë me që i djemë. Me të mira. Shantë, e në që t'jokënë dhe shtëveshë vësisë. Së në njokënë, që jokënë teme këtë. Që vështë të shkuve, pa. Për të kohë, së është një farere, dhe jashtë. Qa, se të shumë, më, shumë. Shumë, dhe në kështë me harru. E, qa, me shku me motore me kjerë, s'po di. Motore, të. Motore, ma mirë. Motore, të shumë. Shku, ku dhe, këtën. Raka, të cikëm, marrë. A me që t'hajvan për da medalja? He, e që dhe, ka qerve të lumit, adin e di që zbokur gjoveq. Pa, e din ti që pa që dasën s'ki që ka bërë. E di, edhe ty vëlla ves një komu dhe drunit të të mungu edhe i kërri bardh edhe e regulojitë. Vala kërri bash, pas pëllin avnija, prindja, hej, në që ma vëdhani kërë. Pse avnija s'muta? Mëre unë vëlla është avnija, o avnija pa që, of s'mukën se në prindja? Po që një abdi të është ti? Ej, nëna jote, ty t'ka tranu e lemo, së është ju di që ma tranën edhe babën. Tulluma, më do ka the një kerë me ta gjithë. Në mu ishë mirë kishe bose, t'bardhë. Që, qilë sa të kombit, se me kerë ku me dalë unë e këtim ti. O, me ble! Kombina? O, kërë, me bleni, kërë. Po, s'muj me ta shi t'kirën, se më t'andon nona të bërë. A, pa të thonë ma herë që ma gjeni kërë dëbarë të mirë. Dëbarë? Po. Ki po pare të lëma? Taj, s'kom po pare qatë shumë, po dëj kome, dëj marë kredije që shtu. A, dhe në gjarëni që po do me ble kërë, më s'ta? Nuk e den, edhe po gabon mi kalëzhu. Ma si kalëzhu asë nonës. Se nona shkon mi përshpëri tani babës në vesh në marrënqedh babën. Se shumë jetë mosin ka nona ti bashk me qatë babën tënë. Valla po, ka gja shumë jem ka nana jote, pa që anaj po në bjen rruga. A po ma pin një pomi? Ta pi, ta qëfyzi. Eh, qaj. Po ta qështë në kërigëm e mirë të boftë. Kërën ta gjejone, vështë të nësa pare kalëzëm. 3-40.000 besh, ka. Sa? Jo, 7-8.000 euro, që të ju di ka në mujsh, a? Ma ta mën, ma ta, dëbarë. Dëbarë. Që ta dy? Afroni që të ju dhe? Hajde në qëtash, Orhan, Naim, njaka dal, se adit e keni pas kolar, hajde. Hec, më zumë qyri, hec. Arjan, shuj. U boza. A je normal ti, Naim, ha? Ona, koka. Edhe ti, edhe koka. Edhe ti, Orhan. Pse Orhani? Pse Orhani, pse në lokal tundin e kanë re.
Se kem re, se kem re, hoj nidh, ves një shuplak, ja ka honë kuka, ja ka këthuj që ta dhe mbrapë, s'kur që tjetër. Ty na jemi s'ka po thamë, veç mos dalës për joshtë, ase ku më të... A jashtë? Jashtë të kesh fones, për interesant, po shkur këty. Nese. Që nese. Mani, që nese, që shekon mërzi, nese me më thonë, jo nese, jo pa hajte që ku jam. Na e mirën vesh, masane. Ku ku mirën vesh? A në mirën vesh? Ej, ku shkon t'ja mirën vesh dhe mi allo më duar për qështë? Ej, hajte, andi që hajte. Hajte, hajte, hajte. Arjan, në ardiron! U boza. Qërë t'i kapuqë? Po, zamër. Zemër, se kom emrin për njëta, nëse ki me thonë diçka që ku jam, qërëm, qërë, fuma, qëto, e më zdirë me pojtë për qyqe. Kuq, më le ka fol? Kuq, ti me gjithë kokën, edhe vista djena i se mirë rave shune me ta. Olha, hej, a ki bini të amur që aty me ma jetë? Se a ka spurt mu arreni për dënë me mlu me flamurat? Isha, Allah, ka spurt dhe me vli flamurin. Flamurat, dy t'i vli. Edhe ato dosht mave, edhe këto me pes yllat. Me gjash, toj kifle! Se, që ka thashunë? Du, da the! O, flamur! O, tu nëm, a vri që aty një flamur hajtë ki, të pun vindi që shadim për këti dim për filitizm, Gjekon, për du kur të heshti si maniken. Tulla maneken. Shete, zeljozi. O, tullum, po du bre diqysh adim për kriti din që e kom adim për ciljatë. Diqysh po du te me hi, me që flamurin diqysh të qështu adim, si me fluturu, e ti si me hi si të ngoj, po diqysh unë me bo si kadaj, e diqysh kët me drita, me muzik, me krejt me shku ashtu, edhe në pojnë filibele, po du adim më një himni, edhe në pojnë me dalë me kënu himni. Himni, në ndri? Këto tri unë të Kosovës! Që sa mirë, a ke mësu tekstin se shumë kakë? Ja, hala nuk e ku mësu, dhe që e marë që të ditë e mësë e shpekëve. Oh, oh, të dhe mësë jo mirë, heç po shkoj se mërë, a e në këto s'ka në shtrusë. Qo, që mi t'in gullësyt, falemderit e di që përdo këna mirë. Që ke zonë Arionit, Saran? Arionit? Ha, Arionit, që ki dojti me kokën e me naimin, a? Gonja i ka thonë. Gonja, gonja i tha gonë e mo, për din që shta e është tise. Bili bile, kur i tha ku qa me kegjë që këqyra, pa jo, a, përdo me modelu. Shka pa i që dëmë me përparu? Nërdinon, që jam arham, nëse vjen ko kam firë. Po qka jetu një patraj të zarrahës? Nërdinon, që vi plako? E që... Nërdinon, që? Gjarrabe ka qenë. E, ta shte me ritoj një birë, a? Ha, po më zonë, a? A, pa tjetër, pa tjetër. A, ja, pasaportën. Ama, jo, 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 gjutëm njerë, birën, pastaj pasaportën. U, po, ministrë, u, kështë të punë. A, diplomatike, plako, a? Diplomatike, diplomatike. Ta është të mbetët vetëm të bësh diplomat. Nëse kemë fatë, do të bësh edhe ambasador. Me pak, pak, pak. Po, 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 ti e di që kemi munges kuadrosh. Edhe do të bësh diplomat që zbën, ha? Po, kam besim në ty, o, pa, pa, kjetër, ja, që përke? Njitër, po, të mirë, shmetë, ja, po, ja, e, një shëndet, ha? Plago? Gjithë mund për ty e këmdi që je një shpare, jo një shpare, dy shpare je! O, minister, well, ue! Që kjo pasaporta? Po. O, minister? Po. Që si pasaport e ka dhe ganja, bre? Ka probleme tjede, tjede ganja, regull është. Diplomatike, betë këmë thonë? Po njerë duhet bësh diplomat, jashtë kjotëm, kjotë të tapirën e këtë birë, tapirën e këtë birë, jashtë përnda të birën e këtë, jashtë, jashtë përpëm, jashtë përpëm, u papshim,
Sytë mos t'i papë shakurë. Shkëna ka hije që të me që të ndisë. Sa zëbër, që ta shune për hi zigzag, adive. A një vëqë me për hedzime, le? Ade. Jep ka kujtura diqka. Po thëm, për i, njëve li. Për dhe për më të li piktash. Për jepë për thëm, su konë kesh me thirë bekime me bëdë luvesh që të zuen, se vëllahën hadi bas pak ti si bashkër duket. Ja me s'pa di, le, harru. Jo më re mire ki. Ha? Hec bile më s'pallë më të vete prish. Po, ha? Qe e pisho? A, dhe mirë. Ha, qe? Gë, qaj ka bërbë që ke materiale dhe prishet e u dora të thot. E qka tje, shko me redi kese, që shumë buk të si lobe thive. Oj, dom. Oj, dom. Ja, shkoj ka që këpe. Oj, dom. Që ki, mele? Shte që shumë shti hove të ati mele, krej mu më të tje bo cigani artiste, tje vëlla vetë krytja ki këpur. Vëlla po. Mele? Mele? Mele të... Mele? Po, sami. Po. Në betekesh. E, qka o bo puna kjerit? Po, të bardë. 2000 kubik, dizel, të dëj, të trijat me t'i kjenë të kuqa, ka mund t'i kjenë. E, po, fanderit shumë. Po, jo, me klim se plasi. Qashtu, bravo, fanderit shumë. Starë, po, për pare sa probleme që. Probleme maj vogli është e sa nëjë më stanin, hajtë. Tumë. Çka u bëra më punë parë?